Avokati njohur ngre alarmin dhe tregon skandalin që po ndodh në Vlorë, publikon pamje të rënda. Ujrat e zeza në qytetin e Vlorës derdhen në plazhin publik të qytetit në zonën e ish shkollës së Marinës në Lungomare. Ky skandal është denoncuar nga avokati Kujtim Cakran, i cili ka publikuar foto nga ujrat e zeza që derdhen në det. Cakran i deklaron se nga porti i Vlorës deri te kujftot në një distancë prej afro 1 km janë plot 5 vende ku ujrat e zeza derdhen në det. Këto pamje. Ky që shkarkon në det ujrat e zeza është në plazhin publik në Vlorë, në zonën e shkollës Marinës, pikërisht në Lungomare. Në të gjithë të gjatësi nga porti i Vlorës deri te kujftot, parafërsisht një distancë prej 1 km janë plot 5 vende ku ujrat e zeza derdhen në det. Aty qytetarët që nuk njohin Vlorën mbin plazh dhe marrin rreze dielli bashkë me ujrat e zeza të kanaleve që derdhen në det. Vazhdoni me propagandën 3D, se realiteti është krejt ndryshe, shkruan avokati në rrjetet sociale.